keni kërcyer Muhamad të doni ne keni vendit Bohemi. Si për fillim jave tani sim këtu javën me atmosferë, se thonë që dielli duket që në mëngjes. Po qeshet kemi lajme të mira nga kryeqyteti. Të qeshim, të qeshim. Të qeshim te. Jo kështu se e di për kë qeshe kështu Rozi. Ke qeshur për kryeministin. Po për kry. Lajme të mira nga kryeqyteti. Po, më në fund kemi një shesh, do të thotë do të kemi në qeshor një shesh dinjitoz. Sheshi Skënderbeu do të jetë më i bukur se kur. Çfarë ka për qesh këtu? Kur thotë kryeministi, çfarë ka për qesh këtu? Oh, po ti... ju po dononi me mos përfillje të gjithë gurët që po vendosen tek ai shesh, gur nga të gjithë trevat shqiptare. Tani ne s'di që shesh është bërë me gur, Fiori. Po me shesh është bërë me pllaka, moj, me pllaka nga kaq pllaka e pe. Po, i ngulmin. Ja kaq, kaq, kaq. Na. Kaq që kishte një parkimit. Qindra vënde parkimi do të mundsohen. Po bëj nga tre makina, nga tre makina. Që të parkoni. Po jo se, edhe të paguani që të parkoni aty poshtë, e kupton? Po bimësia. E, o zot, o zot. Dynjaja do bëjmë gjitha të çaj, do bëjmë gjitha të çaj. E, mirë, mirë. Kryeministri e pa të arsyeshme që ditën e parë, kur vendosi ato plakat në sheshin Skënderbej, në Hollywood, të zgjithe një plakë me gur nga... Me gur diamanti. Një nga Tropoja dhe një nga Vlora. Mori dhe... Tropoj njërën plaka? E, nuk ishte e rastësishme e gjitha kjo, po ndiqe pak ndiqe. Se ka filluar Vlora bën plaka? Ky shesh është gjevahiri më i shkëlqyshëm i kurorës së programit tonë të rilindjes urbane. Nuk dua të zgjatem më tutje. Dua ta mbyll me një shprehje tironse për Erionin. Të lumt dhe mos të humbt. Shokuropi, lëreni muhabetin, po vendoni punën. Sheshik do të ketë gur edhe pllaka nga gjithë Shqipëria. Dy gurët e parë që do të vendosim sot me kryeministrin, njëri është nga Tropoja, tjetri është nga Vlora. Hajde shkojmë këtej nga laç. Je në vete mo, rafi të punoj në laç, hajde të ti maksu. Si jo merë shpirtin gruja burrit kur është i humor. Ej, lot, shpejt, lot! Largon nga laci, largon nga laci stash, largon nga laci. Jemi në studio, më jemi në studio. Moj shoqa Fiori mos më thonë se Zonja Rozana jemi, po jemi në studio tani, çfarë po thua? Moj Fiori po më pengon punën, po hajde këtu llaçi shtype, shtype, shtype të thash, po shtype, shtype, shtype. Shtype. Moj, pe gjë ti apo? E pash ato të dy. Se ke vënë edhe syzet sot, po hapra. Po pse ishin zgjedhur pikërisht pllakat nga Tropoja dhe nga Vlora? Po këtë dua të di unë, moj Rozi, se nga mozaiku, varet nga mozaiku, varet nga mozaiku. Ishin të rastësishme, moj, se kë kemi neve nga Tropoja? Ha, gjë kë kemi nga Tropoja neve? Jam sa Berisha. O të kej. Kam... Si? Eksin ti. Jam sa Berisha unë. O të kej. Se... Ashtu, o? E, po nga Vlora? Sepse Vlora ka nxjerrë atë të gjatin fare. Ka qenë eksi jot, pastaj. E ka bërë deputet, jo, eksi jot, eksi jot. Mo jo, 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 ai është, ai së shekësende, ai është në krye të qeverisë. Sot do të flasim për një shërbim, për një shërbim
Te për të rëndësishëm që na intereson të gjithve. Ti e di që ne jetojmë në Shqiprin digitale. Apo jo, dhe Shqiprin digitale e ka bërë vetëm aji që the ti. Eksi. Aji dhe asë kusht tjetër. Do njerë funksionon, do njerë së funksionon. Do një provë për shumbull që interneti nuk është se... Nuk funksionon shumë më së miri. Kam bleru, me rektemija. Ja, shirin qëfar ka ndodhur sot, ja. Jo më larkë se sot. Ju falenderoj shumë që keni ardhë, ju falenderoj shumë që edhe para se të vini këtu ishit ju që më njoftuat që kam shkarkuar, se më zgjë, edhe çastin që flasit. Po kështu këtë ndisë kjo qeveri tani, s'kemi që bëjmë. Do duhet të komunikojmë në përmjet medias, sepse edhe WhatsApp-i edhe SMS-t pak të njerëzore nuk funksionojnë. Falenderit shumë, unë jam shumë e njohës për gjithë komunikimin e deri sotëm. Jam shumë e njohës juve, medjave, që në kini dhamë mundësin që bashkë me ju të përqoj mesaje publike profesionale dhe parinore, e theksoj këtë profesionale dhe parinore, sepse në jetën time kam qenë gjithmonë profesionist dhe mbetëm profesionist. Po jo, më zoti Majani, po jo, more! O, zoti ish minister, po nuk është ashtu si që me ndoni juve, po nuk ka funksionuar interneti, ne e thamë që më përpara, nuk është se nuk të kanë dërguar mesaje e Vibe, me Viber, me WhatsApp, është faj internetit, pastaj... Kalot e lagja ime se ka njërë internet të fuqishëm, shikur të vinë, pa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 p
di si ta buzira se ka me mesazhe të vjen. Kështu që më mirë, gjithsesi un dua të duar trokas për zotin Ylli Manjani për gjithë punën që ka bërë gjatë gjithë kohës që ai ka qenë ministër i drejtësisë sepse ka udhëhequr një nga proceset më të vështira, siç ishte ai i reformës në drejtësi. Ka është kthyer në avokatin numër 1 të së drejtës në këtë vend. Gjithashtu dua të them se zoti Manjani ka qenë një nga ministrat më me integritet të qeverisë Rama, duke mbajtur një marrëdhënie të shkëlqyer me median, duke informuar opinionin publik shpesh herë edhe duke rënë ndesh me linjën e kryeministrit. Zoti kryeministër. Ja, kështu, ja, ja dhamë duart rukitjen. Suksese në çdo punë. Që do të kryej zoti Manjani, tani do të kalojmë pikërisht tek shërbimi, tek ai interneti. Ndaj nuk e mori dot zoti Manjani me Viber edhe me WhatsApp sot lajmin që ishte shkarkuar nga detyra. S'kishte, s'kishte internet. Do të flasim për një projekt shumë të rëndësishëm që në vitin 2011 u trumbetua vërtet fuqishëm. Ah, di. Pikat e aksesit publik. Pra, aso kohë u tha që do të ketë internet në të gjitha pikat e shërbimeve postare, Më shikoj ti mua nga balkoni. Ku po shkon më Rozi? Të gjithë pak internet Fiori. Po mjafton të shkoje në një zyrë postare dhe aty kishe internet pa limit sepse ta mundsonte ky projekti. Apo e harrove ti? Po kishte edhe kompjutera. Aty kompjutera. Edhe mouse ishte, imagjino dhe mouse kishte. Infrastruktura ishte e fjalës së fundit, domethënë nuk mungonte asgjë më asgjë teknologjia e fjalës së fundit. Por në vitin 2013, për t'i vënë vulën të gjithës dhe për t'i dhënë një dimension të ri këtij projekti, u nënshkrua një memorandum. Katër burra, katër ministri nënshkruan memorandumin. Ishte koha e qeverisë Berisha. Po flet për ngritjen e flamurit në Vlorë. Jo, po. Ashtu ishte sikur po nënshkruhej deklarata e pavarësisë, po ti nuk e mbante mend mirë. Ja të bëjmë një historik se çfarë ndodhi me projektin PAP. Është akronimi i këtij projekti që të pikave të aksesit publik. Pas emrin e lezetshëm. PAP 1 dhe PAP 2. Të ndjekim pak se çfarë ndodhi, kronikat e kohës. Qytetarët shqiptar do të përfitojnë internet falas në 1200 pika të shpërndara në të gjithë vendin. Kjo fal marrëveshjes PAP 2 të nënshkruar mes katër ministrive dhe postës shqiptare e operatorit sistemi të transmetimit për të ofruar internet pa pagesë në të gjitha ambientet e propozuara nga njësitë e pushtetit vendor dhe institucionet arsimore. Ky vendim që ka marrë posta shqiptare pas reformash të thella, por bën një arritje madhore, e bën Shqiprin
një nga vendet më të pakta të planetit që ofron internet falas në mbar vendin. Më shumë akses do të kenë qendrat universitare publike, por edhe zonat e thella. Në fakt, sipas kryeministit Berisha, përdorimi i internetit në Shqipëri është rritur ndjeshëm. Projekti ka një vlerë totale prej 3.1 milion euro. 49 pika ofrimit të internetit janë të dedikuara për 16 universitetet publike në vend, ndërsa pjesa tjetër është instaluar në zyrat e pushtetit vendor apo qendrat arsimore në rrethe. Sot gjithmonë më shumë njerëz po përdorin internetin. Gjithçka është online. Deklaron taksat. Përfiton nga shërbimet qeveritare për të aplikuar për punë, për të drejtë studimi, të ndash momentet më të bukura me familjen, apo të përdorësh edhe Facebook-un. Internet falas në më shumë se 1250 pika të aksesit publik në të gjithë vendin. Shqipëria digitale sot është një realitet. Posta Shqiptare, një port plot mundësira. U vesha o regulova, të i veshim në përfesta, në përdasma. Po sot që na erdhi interneti, gëzojmë si në dasëm edhe ne. Ku ka internet sot, moj? Jemi në 2017, në ishin kronikat e vitit 2013, ka ikur qeveria Berisha. Nuk firmosën ato për... Në 2013, pra në shkurt të 2013, kur ishte qeveria Berisha. Tashi, u ngrit muri, apo ishte lidhja e Prizrenit kjo? I vazhdojnë akoma në 1800, akoma të lidhja e Prizrenit, vazhdojnë. Shërbimi postar ka filluar më vonë. Po mua s'më ka ardhur që në atë vit nuk më ka ardhur një email nga posta, më jaman. Po pse duhet të të vijë? Jo, vetë vjen një email nga posta për ai faturës së telefonit. Je keni të faturën për të paguar. Moj Fiori, po pak të na kishin sjellur malon. Mirë posta që s'na erdhi në internet. Ai nuk ta sjell dot askush, askush. Por Rozi, e di si është ka ta ndisur ky projekti? Jo. Se e the mirë ti pak më parë. U deshën 4 ministri, 4 burra të nënshkruanin ato marrveshjen, ato memorandumin. Edhe asnjëri se ma ti fjalën, mos e majnë burra fjalën. Ishte sikur po nënshkruanin deklaratën e pavarësisë, më ndaj e lidha unë edhe me Lef Mosin. Po më thuaj pak, pse thon këta llav burrash? Po ku e di unë, ndoshta e shohin mbas publicitetit, na e tregojnë se sa e kanë mbajtur fjalën këta burrat, por unë dua të përshëndes Rapi Dolsë që e mban vërtet fjalën dhe mbështet çdo mbrëmje emisionin Bu. Faleminderit Rapi Dolsë. Kemi Peyman, na mbështet gjithmonë. Faleminderit Peyman që jemi ne. Do të shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak. Pas pak me shërbimin postar. Pandu. Pandu, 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 pandu. I got broads in Atlanta. The lean, the family, credit cards and the scammers, hitting the licks in the banner, legacies, family, wait and see, look like a panda, going out like a Montana, honey killers on the helmets, legacies, family, wait and see, family, pocket swoop, Danny, selling ball, candy, man on the macho like Randy, the chopper go out to for granted, this nigga bullet your bandit, hope you killers understand me. Sa bukur keni kërcyer. S'kam internet se do ju kisha xhiruar dhe hidhja direkt në Instagram edhe në internet as mos prit. Facebook. O merr një krako edhe ta pish sepse e para që ka 20 vjet në treg. 20 vjet në treg. E dyta që është pangjyrues, e treta ke lloj-lloj shijesh edhe është krako që na mbështet neve. Folëm në pjesë të parë të emisionit pikërisht për këtë projektin e famshëm PAP. Një ide e qeverisë shqiptare, por që do të realizohet nga shoqëria Interpost edhe nga posta shqiptare, me që është një shoqëri aksionere, nuk u zbatua. Nuk thenoj gjëra. Se po të ishte zbatuar ky projekti, do kishim internet sot të paktën në të gjitha zyrat postare. Jo vetëm që s'ka internet në zyrat postare, po as në pikat kufitare, as në pikat doganore, sepse kështu tha do ketë 1250 pika, ka thënë Sali Berisha, kur ishte në qeveri në vitin 2013, kur u nënshkrua kjo marrveshje e projektit PAP. Për pikat e aksesit publik. 1250 janë shumë. Ska. Sa hapën këto gjenerata internetit, gjyshët dhe gjyshërit tonë? Ashtu Facebook? Nuk ka internet. Nuk ka. As në zyrat postare, aty ku duhet të kishte, me që ishin 1200 pika në gjithë Shqipërinë, sipas marrëveshjes, as atje nuk ka. Asi çik fare, do fillim 5 zyra postare. 5 në disa pika kanë shkuar gazetarët tan, kanë hulumtuar. Ndiqeni pak se si është situata. Ka s'ka i kompjuter e jo më internet, po nese, ndiqeni.
Nu se mai confundă nici tu cu tine? Dile krye një shëbim. E po gjotani, ti do vesh në një pikë kancelari e interneti, po? Që të futesh aty e ke këtu si për rrugës. Ok. Punon ke gjoj aty me? Jo, punon a jo meja, që të pritë. Po bishë të marrë një informacion, kësa ko ga gjithë? Kare. Po një se po, shko jo, në të internet pa për po jo. Po ashtu punonit të përpërani, po në të përpërani. Po tani sa kohë ka që shprishu? Po tani ka dhe zako. Nuk ka njëri që e rëndë? Një e rëndë një me. Po. Edhe që e rëndë. Ka nërë me i herë. Tërë dalë. O tani, e di sa të rëndë si nuk punon internetit të? Se ka nërë me i zëti. Për që? Për internetit të për kompjuter që ka internetit. Që s'punon dhe një sama o që ka... E di në? Internet palët, të jemi të dikur ka pakë në të parë, sa para për shumë? Para! A e kam një? Pa. Zënja, nuk punon, a i kompjutrit ma një kod dhe ti keni shëbim interneti? Jo. Sa ko kanë që kam një që? Kanë një që po? Në mam bitre mjetë. I kam një që, kanë më falë internet ka? Ju kanë qënë disa kompjuter aftu se duham të marim kodin e një dërgjese. Kanë qënë më herë disa kompjuter aftu? Kanë qënë më herë disa kompjuter aftu? Internet aftu një gjë. Dhe shumë të marim të informacion dhe në skutë si të abu. Kanë akordë të darës të gjesh një zyri internetin, në shkemi. Ose ku ka qënë një projekt, o më të që do kishë internet palat posta. Vajza, beqa e, e po në mos njëra, tjetërë në muj, e min, lëma. E ma të të marë, të të marë. Të ma marë, të ta marë. Kur erdhe me, kur erdhe? E po në mos njëri, tjetëri moj, e milkë moj do të ma marë. Hajtë për hajë, të kishtë lezet, shpirti të kishtë lezet. Dhe të vinë të malo, e të asilë të atë... E t'i gjuaj e me fshesë marë, se se thoshtë e një lakë të keqë. Sot një mausë nuk e aty, vjen ajo. Oj, Vjolca! O, Zhani! Nuk i ka njëqur këta kompjuterat. I imaginojë nuk e kanë vërre asë që i ka njëqur kompjuterat. Pyste Vjolcën ajo. Ajo tjetër pyste Zhanin. Zdinin fare, si kanë parë fare. Po nuk e që do më kompjuterin tani, moj, po tani ka tableta, moj, po tani ka celular, me që do më kompjuterin, tani tabletit do mbaron punë të të. Po unë që u ditem pëse nuk i tha gazetari i bumit, mje pak hotspot këti. Aaaa, jas, si ka shkuar mëndja, si ka shkuar mëndja, është një terminologi që nuk e një. Se i tha jo, i tha, për vete kemi tha, po ti tha ikte kjo kancelaria për balta, po të dha i kancelarista, mirë, po së të dha, po nga që funksionon kjo projekti. Funksionon kjo projekti, bëndaj. I kishtë dhoni 1000 lek asaj zonjës atje, i kishtë dhoni zonja asë po 200 lek direkt. Ha, pra, ha, ha, për në universitete. Se pjesë e projektit janë dhe universitete, të lutem shumë, se unë thash, po unë thash pak më para, pak më përpara, vetëm për zyrat postare, për pikat doganore, për pikat kufitare. Po pse, universitetet t'jo thua ti? Po ne qënë kemi bërë për të ngritu flamurin prap? Në gjysëm shtis, ma dje, se nuk funksionon, në gjysëm shtis. Shiko pak, shiko, se të zhbohet në për universitetet. Se përket internetit, unë nuk e ditë, në të nësës, ne nuk e kemi tani... Unë jam interesuar disa herë, dhe më thëmë për të rilidhur dhe një herë me nëmë ta kisha si një opcion internetit të tytë. Më thoshtë të cilë e shemre kontratës. Dhe nuk e gjenin asë dikun, dhe më thënë asë posë shqiptare dhe asë fakulteti historisë dhe filologjisë. E thashtë që është një marrë veç me posë shqiptare dhe ne si fakulteti përfitojnë të gjithë.
Ata asnjëherë kam shkuar 3-4 herë dhe asnjëherë s'kam kryer një përgjigje, nuk e gjem dot. Po për sa funksionoi kjo, domethënë që kishte internet? Kjo funksionoi, ndoshta deri 10 apo pak më të shkatë. Okay. Kompjuterat janë? Kompjuterat i kemi, domethënë si bazë materiale ndoshta. Vetëm si bazë materiale, aha. Projekti Postës Shqiptare? Po. Postës Shqiptare ka tërhequr. E ka tërhequr si projekt? Po. Ka tërhequr një kompjuter kemi pasur. Një kompjuter? Një kemi pasur ne, një kemi pasur tek laboratori informatik. E keni pasur internet falas për studentët apo jo? Falas bashkë me routerin wireless. Nuk e kam. Ajo përdor kontë informacion më të saktë se deri kur ka qenë data mund ta marrësh në korrat kanë vështirë. Po për sa kohë do ta kishit ju vetë akses? Nuk u folat edhe mbarë më gjë? Po s'foj fare absolutisht asgjë. Domethënë ne biles ishim kështu se na erdhi direkt në mënyrë shumë të shpejtë edhe e morëm të miqën me që ishte dhuratë e postës dhe kaq. Po, po. Dhuratë. Sa kohë e përdorët ju? Tash, më sa më e menun, ne kemi përdorë për një periudhë, po themi një vjeçare, dy vjeçare. Që atëherë deri tani është interesuar ndonjëherë posta në vazhdimsi për këtë projekt si ecën si? Na kam pyetë një herë në telefon. Mas siç po vjet tash diku para një më më diku para një 6 muajsh. Tani pajisjet janë, po linjë interneti nuk ka. Pajisjet janë aty të prishura, kupton? Një vit të hapim falas, të shteti, sa ty në qef ty, të ty në gjak internetit dhe pas taj paguenim vetë. Sa të bëhet vesë, si puna bijozit, më si puna bijozit. Po tash pra ty në gjak. Sa të bëhet vesë dhe pas taj të ta paguashti. Gjithë të vrapu për të paguit internetin. Ky projekti ishte për të mundësuar internet falas në gjithë Shqiprin, 1250 pika në gjithë Shqiprin. Pra ndaj quen pikat e aksesit publik, më që urën të pika me gjithë pikat që nuk funksionojnë. Mund të pika? Sa hera jo e vesh fustanin, me pika, pika. Më shfaqet për njerë si vazhdo na jo, di shoh, jo, një sekon. Unë kam parasysh fustanin me pika sa i e të paska, po nuk ka lidhje me pika. Nepi di gjo, nepi. E folklorin qal kam që duar. E rëndësishme është që nuk ka internet, asë në për fakultete. E gjeta. Se ti the në gjithë Shqiprin, mos e mendoj Shqiprin këto të zona e blokut. Se aty ka pika të aksesueshme falas, ku mund të aksesohet falas interneti. Po vetëm aty mund krenohesh që je në Shqipëri. Po aty, po fix, për aty funksionon më tepër Wi-Fi i lokaleve, se po përdornim këto lloj termash që në zonat e thella as nuk i njohin. Shkuam, ku do thuash ti? Pyetëm kancelarin, dhe nuk na u përgjigj kancelari, na është përgjigjur sekretari i kancelarit, thonë se nuk ka asnjë lloj rëndësie kjo, e rëndësishme është që ne kemi një përgjigje. E ndjekim tani. Për të interesuar në lidhje me projektin Pikat e Aksesit Publik, një projekt i qeverisë shqiptare në bashkëpunim me Postën Shqiptare, ne kemi ardhur tani edhe pranë Rektoratit të Universitetit të Tiranës. Ka ekzistuar një projekt me Postën Shqiptare. Projekti emërtohet realizimi i projektit qeveritar PAP për digitalizimin e Shqipërisë Europiane, do pika të aksesit publik. Ne na është kërkuar që të ofrojmë ambientet dhe hapësirat e duhura për të që në mënyrë që posta të instaloj këto pika, në mënyrë që studentët përfitonin në akses publik nëpërmjet internetit, shërbimit internetit. Në marrëveshjen që është bërë, ky lloj shërbimi ka pasur afat një vjeçar. Në shkresën e postës thuhet afat një vjeçar, ndërsa memorandumi i cili është firmosur një muaj më pas, 29/4/2013, ka një afat në fund, po ta lexoni, 5 vjeçar për realizimin e tij. Duhet ju sqaroj që memorandumi, ju thash edhe më parë, memorandumi është një zgjerim i kësaj dhe ky shërbim, ky projekt është përfshirë në memorandum. Memorandumi thotë që zgjat 5 vjet. Lidhur me këtë pikë që është integruar në këtë memorandum, kjo ka specifikime të veçanta. Thotë, ju bëjmë dije gjithashtu se shërbimi i internetit falas do të jetë prezant dhe funksional me kapacitet lart për një periudhë një vjeçare në të gjitha pikat që ju do të caktoni. Lidhur me përfundimin, pastaj nuk mund të them një datë sakt për arsye se monitorimi jon për një vit ka qenë hapmasapi sipas marrëveshjes bërë. Ndërkohë, ne kemi më shumë i marrë me mirëmbajtjen ose me ruajtjen e pajisjeve, që ato të jenë në funksion, se sa me ecurin e projektit më të në kuptimin e detyrimeve kontraktuale. Pasi ishte një shërbim që ne na ofroi. Kjo do duhet rrokas. Sekretari i kancelarit thotë që për një vit ka qenë marrëveshja. O zotëri, si ka qenë për një vit? Për një vit e keni monitoruar juve marrveshjen, se pasaj si thatë për pas 6 muajsh erdhën... Për sa ka qënë, tregoje? Moj, posta shqiptare duhet...
Moj Rozi, për sa ka qenë moj? Po, është memorandumi, moj, është nënshkruar memorandumi, 5 vjet, 4 burra, 4 burra bashkë me postën shqiptare, ka nënshkruar memorandumin për 5 vite, për 5 vite. Dhe të japim pak një informacion më të saktë se si duhet të funksiononte ky memorandumi. A, me si funksionon ky memorandumi? Është sha posta shqiptare dhe duhet i merrte përsi për vetë të gjitha shpenzimet, ëh, duhet ta shtrite rrjetin e internetit në të gjitha pikat e aksesueshme, se duhet ta bënte këtë gjë posta shqiptare se funksionon me vetë financim. Se bëni ju posta shqiptare që funksiononi me vetë financim? Po, vërtet ideja ishte e qeverisë. Por, ama, projektin duhet ta zbatonte posta shqiptare bashkë me shoqërinë Interpost. Se nuk e zbatua atë të qeverisë? Ja ta ndjekim pak, na e sqaron Ariana, gazetaria jonë. Për projektin pikat e aksesit publik 1 dhe 2 me një vlerë rreth 400 milion lek, ne pyetëm edhe postën shqiptare e cila na ktheu këtë përgjigje. Faza e parë e projektit PAP 1 ka përfshirë ofrimin e shërbimeve të qeverisjes elektronike në zyrat e shoqërisë posta shqiptare dhe pajisjen e tyre me infrastrukturën e nevojshme për realizimin e tij. Për vitet 2011-2015, shërbimi internetit është ofruar falas në mbi 300 zyra postare, thot posta shqiptare. Faza e dytë e projektit, pikat e aksesit publik 2, kishte të bënte me ofrimin e shërbimeve të qeverisjes elektronike në institucionet publike shtetërore si në bashki dhe komuna, si dhe në institucionet arsimore. Të dy fazat e projektit, PAP 1 dhe PAP 2, duke përfshirë pajisje dhe shërbim interneti, kanë kushtuar rreth 400 milion lek për periudhën nga viti 2011 deri në vitin 2016. Realizimi i këtij projekti strategjik është ofruar nga shoqëria Interpost SHPK, e cila ka patur një kapital 100% të zotëruar nga shoqëria Posta Shqiptare SHA. Duke kuptuar rëndësinë strategjike të këtij projekti, por njëkohësisht edhe situatën e vështirë financiare që ai krijonte, shoqëria Posta Shqiptare SHA, që është një shoqëri tregtare me kapital shtetëror, që në fillimet e këtij procesi, por edhe në vazhdim të tij, ka kërkuar nga qeveria shqiptare financim të këtyre shpenzimeve dhe kërkesa e fundit është me shkresën numër 371 protokoll datë 14/10/2014. Vetëm shoqëria Interpost SHPK, që nga krijimi i saj në vitin 2012, si shoqëri me kapital të zotëruar 100% nga Posta Shqiptare, për shkak edhe të këtij shpenzimi të madh ka rezultuar me aktivitet ekonomik negativ, pra me humbje. Si rjedhoi në vitin 2016, shoqëria Interpost SHPK është mbyllur me vendim të Ministrit të Zhvillimit Ekonomik, Tregtisë dhe Turizmit dhe nuk ekziston më. Me mbylljen e kësaj shoqërie, e cila mundsonte blerjen e internetit dhe shpërndarjen e tij për këtë projekt, u ndërpre ofrimi i shërbimit të internetit falas si në zyrat postare, ashtu edhe në pikat e tjera si institucionet publike shtetërore dhe ato arsimore. A, po na e sqaroi fiks Ariana? O, Rozana, çfarë bën aty? Ka internet këtu poshtë. Po, po, nuk ka mundson posta shqiptare, që ta dish. E di, e kemi të bumit ne. Po, është pra, është interneti që të mundson Ora News, se të jetë për internetin këshu në këto pikat e aksesueshme, nuk bëhet fjalë, nuk bëhet fjalë. Dhe projekti duhet të financojë gjithë nga posta shqiptare dhe nga shoqëria Interpost. Se nuk financohet nga posta shqiptare dhe nga kjo shoqëria? Po, një vit u bën, u bën, nuk është se s'u bë, u blen ca kompjutera e rrjeti, çoku sistemua, po një vit zgjati. Dhe pastaj tha, kjo ishte ide e qeverisë. Kush ka idenë, le të japë edhe lekët. Po ideja, mo ideja blihet, ideja vlem, se duhet japë edhe lekët qeveria? Si mund të subvencionoj qeveria një projekt të tillë, moj, për postën shqiptare? Ideja vlen më shumë se 3.1 milion eurosh. Qeveria dha idenë, juve jeni një shoqëri që funksiononi me vetë financim, se jeni SHA, bojeni pra... Sha janë këta? Shoqëria aksionere janë SHA. Jeni SHA, jeni dhe matë. Jo, pa absurdi, ti ku qëndron të absurdi. E pe ku qëndron të absurdi me pash, ta ngrej flamurin unë. Është një projekt që nuk gjeneron të ardhura. Më fal një pyetje tamam. Punto nero, si mund të gjenerosh të ardhura, moj Rozi, moj, se është projekt falas, moj. Pse nuk degeneroni të ardhura ju? Jo degeneroni. Gjeneroni të ardhura. Qenë kërkësh një projekt që nuk gjenero ka të ardhura. Ndërkohë që ky është një shërbim që duhet i jepet falas konsumatorit shqiptar. Mund të themi një gjë neve? Tani kur e japin të tërë që i japin falas, nuk marrin lek, se fjala falas për çdo gjë është pa lek. Nuk e di si e kuptojnë këto, si përkthehet kjo në anglisht? Nuk e di, nuk e ngas anglishtën dhe nuk e kuptoj. Por falas tani se që ky fondi është, po është shpenzuar për gjëra të tjera, si për shembull në kohën që në krye të postës shqiptare ishte zoti Ardit Çela, KLSH-ja ka bërë një kontroll dhe ka kapur pak me shkelje.
Ka shkelur. E ka patitur edhe në prokurori. Një sekond, një sekond. Se ka dhënë paga më shumë se ç'duhet. Ta them unë këtë? Ka shkelur në ndonjë vend të keq ky? Jo. Ka fryr organikën. I kanë fryr? Organigramën. I kanë fryr? Po, ka dhënë paga më shumë se ç'duhet, zoti Ardit Çela. Pra, se sot i çi krip aty krip se i ikën më. Tani unë nuk dua të them që ka bërë në tender të vogël, në prokurim. Nuk e them unë këtë se i takon prokuroristi. Unë di që KLSH-ja e ka kapur zotin Çela me shkelje. Kaq di të them, vetëm kaq. Unë nuk. Ani të tër mund të shkelim në ndonjë vend se ku shkelim nuk e dim. Sa herë kemi shkelur neve po. Po mi më se është një marrëveshje që duhet bërë ky projekti. Mirë kryeministri aktual që e harroi se thot kjo është vepër e Sali Berishës, nuk kam se të merr unë me këtë. Po ju që e keni nënshkruar më, se gjithë ata burra më. Mirë tha Rozana, sikur është nënshkruar deklarata e pavarësisë. Ose si Lidhja Prizrenit e thash unë. Lidhja Prizrenit e thash unë. E the. Po këto ta firmosin ato tani, pse s'firmosin këto? Pse se mbajtën llafin? Po ato pagat kush do jepte apo një shoku i? Një sekond. Se atje ka dhe kshu, ka dhe gra, ka dhe që kanë qef të dalin e të bëjnë aty te ky institucion. E ke parasysh veti? Jo, nuk e kam parasysh, po zëre se e kam, nuk ka problem. E rëndësishme është që ato para kanë shkuar gjetë kë. Po, dhe quen që janë shpërdoruar. Mos gërtit se janë këto të dy këtu, qa së thonë poshtë e lartë për neve. E mbyllim më mirë. Po mbyllim edhe të kam të mos folë. Pikat e aksesit publik nuk funksionojnë. Unë them ta mbyllim, ke ndonjë gjë për të thënë ti, ndonjë numër telefoni ke për të dhënë? Themi numrin e telefonit me zoturën, mos na dëgjon njëri, 069 600 0002. Miru pafshim, natë e mirë. Zëre se s'folëm. Shihemi nesër mbrëmje, natë.